Benita, pse ke zgjedhur Klodin për të flirtuar, sepse që të pëlqen nuk e besoj, nuk besoj që ty të pëlqen asnjë djalë aty brenda. As tone. Jo. A bën me Olta, më falë. Olta, a bën me... Po pse ke zgjedh Klodin? Jo, unë po du me ta bëha një pyetje pse me ndonë se s'kom pëlqim për djamt këto, për Ta asnjë. shpjegoj unë më vonë, por më shpjego pse ke zgjedh atë Klodin. Nuk besoj që kena pas Për të bërë xheloz tonin në një sens. Jo, në asë një aspekt nuk e komendu me bëha xheloz tonin. Po, asë nuk më pas flirtime me Klodin, nuk e di, ku e keni pas... Sa po ndodhi në Prime, i thatë njëri tjetrit e di që më ke qef më shumë se sa shok. Do me thënë ishte hapur dhe shumë e qartë. Po, o Klodi, okej, me që Benita e ka të vështirë të përgjigjet, a mund të ma thuash ti, Klodi, pse gjithë vajzat, gjithë jo, po vajzat e shtëpisë zgjedhin ty për të flirtuar? Të gjitha? Të gjitha? Jo të gjitha, thash. Shumica. Se di, s'di që ka me thënë. Italian Se ke një ide? Po mirë, të sugjerosh të lumtoshin që këto ditë për këtë gjë. Po, e mendojmë. Unë që sinqerisht mu më rrihet, unë e besoj që jam njërë që ka qef me lujt, ka qef me nejt, me ba muhabet, mu knaq. Kjo, na në Itali... Jo, ti janë regull, ty të zjedhin. Jo, më e në regull, na e dim edhe me kontri aty. Okej, falenderit që e ceke këtë pjesë. Olta, mund është me u përgjith, më falë. Po, cila ishte pyetja Benita, që pse unë mendoj që ti nuk e pëlqim për asnjë djalë aty brenda? Po. Sepse është shumë e dukshme. E dukshme? Ja, she's a player, bro. Unë këtë gjaj kam thonë, pa jo nuk e pranon. Është shumë e dukshme që je duke bërë një lojë me Tonin dhe Toni gjithashtu me ty. Jo.